Këshilli i Ministrave ka njohur sot rritjen me 10% të pagave për administratën publike. Në një komunikim për mediat, Ministri i Financave Arben Ahmetaj tha se vendimi i qeverisë parashikon rritjen me mesatarisht të pagave për të gjithë punonjësit e administratës. Rritje e pagave ndjeshme në sistemin arsimor, shëndetësor, punonjës të ambasadave, si dhe ata vendorë. Këshilli i Ministrave ka miratuar sot rritjen me 10% të pagave për administratën publike. Në një komunikim për mediat, Ministri i Financave Arben Ahmetaj tha se vendimi i qeverisë parashikon rritjen me mesatarisht të pagave për të gjithë punonjësit e administratës, rritje të pagave të ndjeshme të sistemit arsimor, shëndetësor, punonjës të ambasadave dhe ata vendor. Për rritjen e pagave është parashikuar një kuot prej rreth 100 milion dollarësh nga buxheti i shtetit. Sipas Ministrit të Financave, fondi për realizimin e rritjes së pagave është më i madh i akorduar në 25 vite të historisë së buxhetit të shtetit, falë realizimit me sukses të reformave. Duke filluar nga sot është jetësuar rritja e pagave mesatarisht 10%. Rritja e pagave për punonjësit në arsimin para universitar është 10%. Paga baze mësuesit të shkollës së mesme rritet me 3.850 lek në muaj. Nga ky vendim përfitojnë 31.370 punonjës të sistemit arsimor, rritja e pagave me 10% në sistemin shëndetësor. Përfitojnë 18.000 nën punës dhe një rritje prej 7% e administratës për njësit vendore. Rritje pagash kanë përfituar edhe arsimi para universitar me po 10%, por lajmë të mirë ka edhe për bluzat e bardha, ku 8.000 nën punës do të kenë një rritje të njëjtë të pagës si mësuesit.